këtu është rrezikshmëria aq e lartë që vetë kompania dhe punëtorët të cilët po punojnë për hir të asaj vetëm të lirohet ky segment, kjo arterie kryesore, të lirohet sa më shpejt, sa më parë, por ata arsye edhe këta janë në rrezikshmëri shumë të lartë. Jo punëtorët, po edhe kalimtarët, vozit që kalojnë këtë rrugë.